Në zonën fushore të Nënshkodrës filloi sot shpërndarja e ndihmave të para ushqimore dhe bazës ushqimore të bagëtive për familjet më të dëmtuara nga përmbytjet që po zgjasin prej më së një muaji. Ndihmat po shpërndahen nga rezervat e shtetit shqiptar si dhe nga kisha katolike. Ndërkohë pjesa më e madhe e zonës së Nënshkodrës përballet me probleme të furnizimit me ujë të pishëm, pasi burimet ujore janë ndotur nga përmbytjet. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plumsulo ishte sot në komunën Ana e Malit për nga na çoi një kronik. Disa mijë banorë të zonës fushore të Nënshkodrës vazhdojnë prej një muaji të përballen me përmbytjet e shkaktuara nga rreshjet e vazhdueshme, fryrja lumeve dhe shkarkimet e detyruara nga hidrocentralet e kaskadës së Drinit. Autoritetet pohuan sot se vazhdojnë të jenë të përmbytura rreth 5500 hektar tokë bujqësore, ndërsa disa qindra banesa janë të rrethuara nga uji, kryesisht në komunat Dajbërdis dhe Ana e Malit. Një muaj pas fillimit të përmbytjeve, këtu në komunën e Anës së Malit, që është edhe komuna më e dëmtuar në zonën Nënshkodrës nga përmbytjet e fundit, sot nisi shpërndarja e ndihmave për familjet e dëmtuara nga përmbytjet, si edhe e bazës ushqimore për bagëtit. Banorët shprehen të shqetësuar për vonesat në shpërndarjen e ndihmës për ushqimin e bagëtive, pasi prej ditësh rezervat e tyre ushqimore janë mbaruar, ndërsa një pjesë është dëmtuar nga vërshimi ujrave. Kjo ndihmon sot pak për me kalu situatat e vështira, se kjo nuk ndihmon, po perspektiva për me dalë atje për me ushqyer këta bagëti nuk ka. Se çdo gjë është në ujë. Ha, sola, jangë, livale, që janë të në lujë, si perspektivë nuk ka për pështim. Bagëtive janë shumë keqë, edhe qovë se do të rinjë shtë tonë jetën në avesh me shpengun, me ikë për fushë, si kur kanë ikë ata primolit, edhe ata për dëtëran me ikë për fushë. Fëmija tonë nuk vinë më në lujë, kanë ikë për në rrugët, a gjëna. Me bagëtis fushën, fushë që kanë a gjëna. Si pas kryeplaku të fshatit Obot, fshat ky që është edhe më i dëmtuari nga përmbytjet e viteve të fundit, banorët kanë nevojë për më shumë ndihmë në bazën ushqimore të bagëtive dhe se për këtë ata kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme të shtetit. Gjithë familjet që kanë bagëti janë aty shpërndarë. Për shtëpi. Ai sa kanë lop edhe bagëti timta. Kurse për derra edhe për shmend nuk kanë asë nuk na kallon shteti. Për shtetit s'kena kur gjo, përveç që në ka pru prifti. Si pas kryetarit të komunës Ana e Malit, Gjevat Mozës, baza ushqimore për bagëtit është sjell pas ditën e djeshme nga mali i zi, ndërsa në mesnat në qëndër të komunës ka arritur një sasi me 210 pako ushqimore si ndihmë emergjente nga rezervat e shtetit, ndihmë kjo që është edhe para që arrin në zonën e përmbytur. Për hir të vërtetës kanë ardhur ndihma ushqimore për familjarët, kanë ardhur dje, kanë mbërrit rreth 210 racione për 210 familje, presim që të na vinë prapë sot. Ka fillu lëvizja i fije, por problem është gjithmonë ma shumë me bazë ushqimore për blektori. Kjo sasia parë që vjen për bazë ushqimore për blektorin, janë rrëth 700 dhe nga sanë të blenë malëzi, këto janë sasi që e ka sel kisha e zonës prifti me bugjetin e tyne, ne kemi sel dje nga malëzi. Ndërkohë problematike e situata e furnizimit me ujë të pishëm në zonën e Nënshkodrës, kjo për shkak të ndotjes së burimeve ujore në pjesën më të madhe të fshatrave. Autoritetet po mbështesin zonat më problematike duke i furnizuar me ujë të pishëm me anë të makinave zjarrfikse, një zgjidhje kjo e vështirë për momentin. Për Zërin e Amerikës nga Nënshkodra, Plumsulo.